Sponsor general i emisionit Ich bin Albana është Hazrolli Entertainment Group. Përshëndetje dashur shikues, kudo që ndodheni, mirëseerdhët edhe këtë javë në emisionin Ich bin Albana me mua Krishnik Ibrahimin këtu në Radio Televizionin e Dugagjinit. Duke falendëruar gjithë juve që na ndjekni, që na shkruani, diaspora e cila po na ndjek, sepse ky është një emision i diasporës që i dedikohet vlerave shqiptare në diaspor, çdo kujt që frymon shqip, çdo temë, çdo personi dhe çdo individi. Do doja një falendërim shumë të madh bëja për Radio Televizionin e Dugagjinit, i cili na ka dhënë këtë mundësi kaq të madhe që të shfaqim këtë emision dhe cilim në shtëpit e juja. Një falenderim shkon edhe për ata që na mbështesin e që janë sponsorat tonë. Një falenderim shkon për sponsorin tonë general, Hazrolli, Untenemes, Grupe, kompania më e madhe në München shqiptare e ndërtimeve, të gjitha llojet e ndërtimeve. Një falenderim shkon për Dubova Reisen, kompania autobusve e cila udhëton çdo javë në linje në rregull Kosovë-Gjermani dhe Gjermani-Kosovë, tani në kohë pushimesh, nisje deri në 3 herë në javë, mos harroni dhe rezervoni. Lir, komod dhe gjithçka mirë. Një falenderim shkon për Sinani GmbH, kompania më e madhe Strassenbau në München. Falenderim shkon për Fana GBR në München e cila ju mundson që të mbani kontabilitetin e firmës, Buchhaltung, shtoja e klerung, fezikerung edhe gjitha lojet tjera. Falenderim shkon edhe për autoshkollën Gjevaqi Rimaj në Stuttgart, e cila është e vetmja autoshkollë në Gjermani e licencuar që t'ju ofrojmë simin e patent shoferit në gjuhën shqipe. Mos harroni i regjistroheni. Si që shifni mrapa me, jam në Ingolstadt, në Ingolstadtin e Bajernit, në Ingolstadtin e Gjermanisë. Unë kam udhëtuar bashkë me stafin tim për cilë një personaj shumë interesant. Ai është një djalosh nga Malisheva. Një djalosh nga Drenoci i Malisheves, i cili qysh në moshën 6 vjeqare, ka ardhë këtu dhe duke u shëndruar në 20 herë kampion bote në Thai Boxing. Ai është Dardan Morina. E ndjekim një story për të dhe të shofim që kemi vizituar këtë djal nga Malisheva këtu në Ingolstadt. E ndjekim dhe mos u largoni. Dashur shikues të emisionit Ich bin Albana, mirë se erdhët edhe këtë javë në emisionin tonë që i dedikohet vlerës së diasporës, djemve dhe vajzave shqiptarë që na bojnë të njën krenar, pse jena shqiptarë që me punën edhe arritjen e tyne na bojnë të themi, sidomos na që jena në Gjermani edhe na që jena në Evropë, thujem ja, Ich bin Albana. Këtu jam me Dardan Morinën, një djalë nga Malisheva, 28 vjeqarë, 20 herë kampion bote në sportin e Thai Boxit. Dardan Morina, mirë se erdhe në emisionin Ich bin Albana. Mirë se erdhe ju këtu, në Ingolstadt. Edhe me vjen mirë si jëmë, si jeni orë këtu, më transmitu dhe mund pak, mund po atje në Kosovë pak. Se këtu në Gjermani kanë shqyrë bollë dhe... Ja, këtu në Gjermani pa normal, tash këtu mas i jëmë rritë. I këm bëllë venet edhe ishtë ku më transmitojnë dhe pak ma shumë dhe televizionit Gjermone. Po diçka t'il nuk ka pas në herë, ja, ja. Një televizion. Vitë shqiptarët, rëtë të këja, mi transmitojnë meqet. Po ala është të në takës që më kohë, adish me full. A e pra mirë se erdhe të na, mirë se erdhe. Dardan, një djallë nga Malisheva, i ardhë në moshën 6 vjeqare në Gjermani në Ingolstadt dhe sot 20 herë kampion bote në sportin e Thai Boxit. Më thuj, si të bënë mundi kjo gjo? Normal, një herë këm posë forcen pej familjes,
Si, po dhe na jena rrit me, kse, me filma, ti din vet, ne, si të mos në drenovës, na jena rrit me vandomin. Po, jo drenovës e një balishevës, jo vandomin të rajet. Sori, një dojnë balishevë vandomin. Normal, si legjen dhe jatë. Pe, do me thonë se, kujna konë në fmi, e kina pak kështu si, si në zemër, kina morë, kështu sportit luftarake, së të mos boksi, kickboksi, pe filma o të këqyrë, kena pos qef gjithë. Droka që është në veshin. Po dhe normal. Tani, me... Unë ja ku një zvën, kjo migja ma përpore ja ka fillu me kickbox, edhe ajo merë një ka herë. Ajde këshyre. Dhe në kemi pos tradit, taj boxin në familje. Po janë, pak tradit. Po bë karate ka bu më herët. Tani që shtu ka dhaj ku bë karate. E, tani migja ja ka fillu me kickbox. Edhe ajo merë një ka herë. Po, unë tani me një shokim shku në boks një herë me pravu. Në cilën moshë të danë po flasë? Me 12 vjeqare, po. Në moshën 12 vjeqare ke fillu më fut në sport, po. Luftarak. Që ashtu, po. Një herë këmë pravu tjera sporte. Futbol, baseball, kick... Nuk jetë s'ke! Si më konë kështu për tim, adish, për sport ku jam edhe... Ku jam me nësot, ekip, me ekip. Ki do është vetë, vlo. Ma mirë vetë, se tani unë këmë do është gjithmonë, për shamëll, ku të fitoj, ose ku të hupi, ose hupi vet, ose fitoj vet. Qa, i malisheves, ti e të qështu e. Dardan, në thuj pak, ndjesin tonë, qësh është me kanë kampioni botës? Po, për shemë, on njëjtë, si mos me kanë, të me thonë. Që on mirë, si mund është me të tregu, të, për shemë, këtë je kampioni botës, ki ma shumë vetë si kështë qyrin të ti, si mund është mi të regunë e sen. Po. Po, apet edhe mas me konë, unë jam gjithë mund në qajë si jam, adish. Kështë e boj vetën. Do me thonë, qëndrën që ashtu që shukonë, dërdoni i lashkadrën ullësit. I... Bashë ashtu, normal. Dërdoni, 20 herë kampion bote në Thai Box, në kategorinë 76 kilogram. Po. Kilogram. Ku bone ka që forë, vlovë, ja? Spisa djekës. Malisheve, edhe dorda ka kicë ki ka ongër, gara. A ki ongër dorda? Normal. Kalëzat, se jutë malisheve, dorda dhe spisa. Që ka pohet mas shumë ti malisheve? Do, krejtë, vlovës, kastravica, dorda, spisa, e. Do me thonë, forca jute ka orët prej vendlindjes, normal. Qashtu onë? Pe fruta natural. Me i din Malisheva. Me i din Lashka Drenovës. Dardan, a është konë zërë me arritë që të ku ke arritë, sot? Normal, ja, nuk... Sa konë letë, ma mirë me thonë që shtu, se ti zdo sen, zdo sakrificë ti dvynë punë, dvynë, për shamëll, do të me përnu non-stop. Këson një farë sene si vjenë, për shamëll, brena një natë, po... Duhet shumë punë, shumë sakrificë. Duhet shumë punë edhe... Ti e din vetë, këtë do të me koni fokusun një sen. Ose e ban 100%, ose e len. E unë qështu jam, për shumë, këtë janë njësi dishka, ose thamë, okej, okay, bajnë komplet 100%, dhe i përfundon, ose se bajnë heq. Konë zërë dardan për ty, si një djallë në Gjermani, një djallë i Auslanderit në artë, prej Kosovës, prej Malisheve, prej ati loqit tonë, edhe me mri që me konë në këtë loj niveli të sportit. Po, po... Qështë kanë prit kë më tepër, ose atë kanë paragjyku Gjermont ose njerëzit atyre? Normal, na, njerëzit për shumë kanë gjithë këtë si paragjykujnë gjdo kanë. Edhe onë normal më kanë paragjyku, po që do të më kalzu me punë edhe si je për shembull natyral, si je autentik njëri si edhe respekti me ndrin mos ai me punë normal çaj on vort kët për respekt edhe pe punën që ban se çdo kohë për shembull na kondrosh unë ja kam filluar me boks ti i njofton ti çfarë gjinje ti çfarë njerëz i njofton tani me ata rrit edhe më shumë ti njofton ti çto kon tani njëherë tani trenerët hajt ban edhe kickbox. Okej. Okay. Atëherë ja nisën kickbox, e provo. Po shumë interesante kon se unë normal. Çu shkalove këtu?
E ku mbo me box tani trenerit tha, "E u dyo tha on kampioni i Gjermanisë në Thai box." Tash po kurs ku mbo me Thai box. I ka tha veç me kom pak edhe me gun edhe u kry. Po tha tjetër një javë tha on i seminar me nen akon për Thai box. Tash okay, s'ka problem. Na për të sa ne na edhe çaty janë nisi domethënë. Po. Me kom me gun lejohen në Thai box. Po. Edhe kur u shpallë për herë të parë kampion i botës. Kampion i botës im shpallë një herë, më parë herë 2011. Edhe prej atëherësit nuk e kil shumë. Jo, prej atëherësit jam. O luja Malishev, luja. O luja Malishev, se kal shumë, a ka morë një herë. Ja, një herë për të morë. Jo, Malishev, a një herë kur të më dhe. Skina që e në shumë sen. Ja. Më thuj pak Dardan, prej ku i ka qenë mbështetja ma e madhe në arritjet e tuja? Njerë këm posë shumë fatë, për shumë këm posë trenerët e mirë si ju më kënë njopë mbështetje se na i në konë këtu për si dëmas familja jeme, gjithmonë i në konë njerës në mbështetës. Qashtu, edhe për shumë baba, unë ka që ka mbështë, se na këtë sport, për shembull, duhet të shku herë në Köln, herë anë, herë këni, ka 500 km. Po, s'ku pas mundësi atëherë, ka 15 vjeçor. E baba ka mos apo me mua nuk ka mbështet tash edhe vllavi jam, normal që tash deri tash unë mbështet si trenerit e krejt, çto të vijnë për çdo kohë të vijnë çetër kush. Normal. Sa ashtu. Dardan çka kanë thonë ata në Malishev kur i ki rreke. Ja, normal, Malisheva gjithmonë këtyn Këtë transportojnë në RTK janë për cilin, edhe ku qkoj atje, shumë mirë në prejsin. Zdo lokal, zdo... A, e ertë këj fort i jodë, ja, po. E ertë këj... Ja, vjen mirë, edhe ishtë. Normal. Dardan, kem vet me konë një shqiptar edhe një djallë që e thu me krenari që jam shqiptar. Qashto, në gjithmonë në përshemëll, ku jem rokë, kam gjithmonë shqiponjën. Së pari herë, ku jem rukë Thai box, jem konë në Hanover, vetë, 15 vjeqarë, jem shku të trenerë, jem atë e s'ka pasë kohë, jem shku me një tjetër trenerë më në Henit. Unë ka morë, a i vishë qështu me vetë. Hajde me vetë. Hajde me vetë, i vishëone, kom pasë njerë shtu pak tukë, zë thëshë, vishë vetë, kërkanë që kom pasë, jem ka shtu shtetë. Edhe kom njëftu këta, jem konë ekipi këta, Vezriketa dhe Agron Kurteshi. Aha. Edhe unë kënë po në me Shqiponje. Ha, që kë i joni. Tani ata unë kënë morë, hajtë. Unë kënë përkëro pak atje. Edhe që shtu janë nëse. Kënë po mas pari herë kampion i Gjermanisë në Thai box. Tash që 20 titujt i mbronë si kampion bote në Kelshan. Po, në 5 verzione, për shemën VKU, VKA, ISKA... Do me thonë, 5 verzione ti je kampion e botës, po, në këtë kategori, në 7 e... Po, super middleweight. Super middleweight. Po. Që shi bjen Shqip? Do me thonë... Super e mesme. Po, qa? Super e mesme. Nërdon, ka të vjen frimzimi, kur delin lufta tua? Unë... Jam kështu pe kryve, jam i fort, shumë. Kështi motivohë në natyre kështu vetë, po dhe kam ekipin e fort, që jo japën motivim edhe vlavi, migja, baba, krejtë. Na jena kështu si tim. E ki një vajzë? Dy tash. Dy tash? Kalin dhe dy të që tre mujë. Aje, pas me ime. Thu që vajza... Ka qenë motivi jëtë për fitore? Po, normal tash. Sa ki komi jo dediku i familjes? Momentalisht, gjo shumë, po qatë ku se kam në marrë. Tash, shku në petë në pushimi pak, të një qëtu. A ki marrë në Kosovë? Po, kësmet. Në Lashka Drenet? Në Lashka Drenet. Të dorë, dhe të kam qef ishtë të shumë i dojnë në përshejë, kur kam qef të pak. Në katën? Në katën pak me. Do me thonë, nuk e arën Kosovën asë një. Ja. Jord. A petë ku shkojsh, a petë ngrej ato ku i kërë? Venit. Tu, normal. Dardon, ku i kërë rojtë.
i orë 6 vjeç. Edhe për një djalë 6 vjeçor më orë këtu edhe më janis gjithë shkafit edhe sot me konë një Weltmeister ose një kampion bote edhe pa harru gjuën Shqipe edhe me full qështu si ti. Kush ka ndiku ma shumë të te? Për në rejë kështu e adish e kena familë atje këtu kështu jena në shpena veç Shqipe folëm me prendit edhe kam edhe shokë shqiptarë edhe kam qef edhe me këshu edhe emisionin shqiptare që të mos vjezim të Albana tash edhe edhe tjerë, që të interesohë në alo për Kosovë edhe që bëmët e politike me të që farsan e mërë është, Dardan, jena një Ngolstadt edhe këtu jena të gladiatori ty në ring të quajnë gladiatori ma dje e ki ndërtu edhe palestrën tonë sportive që quajt gladiator gymë këtu një Ngolstadt. Këtë kjo që ka shohem me sy dorëve dhe mi shikus është në pronën e Dardan Marinës këtu në zamër të Ngolstadtit. Na trego pak si ka ardhë ideja për me hap gymin këtu edhe na trego sa në zonë sa i ki ti që janë këtu të antarësu që ushtruen çdo ditë prej ekipit tanë edhe prej teje. Ne e kena fillu me këtë gladiator si merit si kështu make dishtë. Merit emën. Po me emën e kena fillu me prodhu një herë dorza. Dorza, majica, tili që farsane. Aja qohet gladiator fight veja. Ta është jina përshama në qdo shqitore si janë nacional të në Gjermani, Volvot i qohet. Jina me këtë market tur me majica, me preke, me tili qëfar sanë. Me po, produkte që janë pot... Po fera janë tash në kick, e tash momentalisht jina të punu me Aldi, jina. Okej. Okay. Tani bjen për krejt Evropën, që prodhojnë të në sanë për neve. Sa në zonë sa janë qëto? Këto i kina 600, stash. 600 veta? 600 veta. Që ju shtërëni ju të malisheves? Ja, krejtë se janë malisheves po gjysa. Ju pëtëm ju të malisheves i ju shtërëni Gjermat? Ja, normal. Luja malisheva, të i po gati Gjermat për borrej, për sa ka tu. Dërdan, jeni në Ngolstadtë dhe shqiptarët e Ngolstadtit të kanë si sportistin e ty në të zamrës. Na fol pak. Sa ka arë në mbështetja për shqiptarëve në meqet edhe në duelet të tua? Po, vinë shqiptarët për shemë këtë rogë na. Ne se une momentalisht s'pa kam, ose s'kam shumë kohë në më marë për shemë me shku në organizime, se ma shumë t'i kohë ose jam pregaditje, ose qatë kohën e pak jam të familje jame. Sigurisht. Për që ta nuk kam shumë kohë më marë për shemë... A ka arë në mbështetja e tyne? Po, po, normal, sigurisht. Ju tash bashkë me vlovin e tonë që është edhe ai tim, ekip i jotja, po i organizoni edhe vetë eventet e luftrave. Këto, a është e vështirë më marë me evente të luftrave? Edhe si i presin Gjermant këto evente? Eventet për shkakun të na i presin shumë mirë këtu, se gjithmonë që tash jena konë krejt e kina shi edhe biletet. Edhe ta na herët i shqit një krejt biletet. Krejt biletet e kina shi. Dhe i tash 1500 shikullës e kina pos, qëtu 3 vjetë që kina bonë qatë salën, ma shumë s'ko kapacitet, po tash vitin e arshëm dhe në me morë një salë pak më të mollë, këtë pak më të mollë gjetë. Gotë në 6.000 vjetë. Oh, loja, loja. Të një atu. Po nga bona pak një mix. Se bona vish një fight night, vish këtë rrugë, po kena për shamëll... I thirëm aktor si këtësaj, si kënoj. Në më thonë gjonat ndryshme. Po, që ashtu. Entertainment. Po, si entertainment. Si vjetë kena posë atë tonë si ka kënoj këtë kongën Miss California, kuaja internacional i njohura. Okej, do më thonë keni ftu edhe artist në eventet e juja. Po. Dardan, i ke re këtë emnat më të majtë botës si sport, në këtë sport në falë që janë. U konë Malada, qësh e kohë emnin? Alada. Alada, tjertë. Do më thonë këtë edhe nuk e kilë shullu titullin. Qësh është kur hinë në ringë, këllëzona pak? Që fa ndjesia është kur hinë në ringë? O, varët për shemë qësh ka qenë përgaditja, me konë përgaditja ako mirë, krejt ka hecë mirë, e një në vetën qëtë i fort, i mirë, tani vjen pak ma letë, po ka pos në esen tjetër, si së shkun regull, tani normal,
me nën na hec mirë kështu, po apet, sidomos unë jam i fokusuar shumë. A tutesh atë? Tutna. Ja në vallo. Ja normal ti. A ti kanë shkuën sjalicat në herë? Kështu që thojnë, në të shkuën. Mi kanë shkuën ka herë, po apet të shtu, unë si kryngrejnë, të adish. So me që i ki bo të e qëta është? Over 300. So i ki me ka o? Së mundë të më thonë, për shumë. Se 300 e ka me kretë me luftë amatër. Po tash... Tash në profi... Në profi... Profi 36, ti kam. Goti 27 i kam e kohë. O, loja, dardar, loja. A sa i ki hu? Dy. Vish dy? Po, fillim karierës këm hu. O, loja, dardar. Po gjithë me pik, me kohë kur halos, s'këm hu. Do me thonë, veç me pik e hu, se kështu me t'i shkun si alicat s'ka do. Ja, s'ligesh. Shkun trening, edhe luft, t'i shkun një paka, po dhëtë më qovë, dhëtë. Dhëtë më qovë, po në reng, ja. Ja, në reng ju. Dardan, që ka bënë ditën e meqit? Ditën e meqit njëherë, që në herët. A të mergjumë i natën? Ka herë, po. Ka herë, po i ka herë dhe snap. Prej emosionat. Qashtonë, normal. Tash, ka fundi pak ma shumë, u mergjumë. Tani, do të me këshurë si me hongën e sanë, po apet jeshtë tëmë shumë... Shtresë dhe në adrenalin. Shtresë dhe adrenalin të stakon asë bukën. I që ka pak të njështu me zërë. So me thonë diqka. Normal. Në buna i gore, kemi edhe shukë, si shikim të një, a ke fletë mirë, a shumë mirë, bet. Këto me dinë si s'munësh me fletë. S'munësh me fletë, ajo. Për të kush rranë, ja, mirë, mirë, shtu, mirë jam. Po normal, ti e pa koni emocionuar ose... Me adrenalin? Me adrenalin, ti s'munësh me japë dhe atë forcën, s'munësh me koni edhe koncentrumë. Se të vynë kjo adrenalina edhe shtresi pak me koni koncentrumë 100%. Dardan, po du me të vetë, Allah dhe jam, a e menon lashka të ranocin kër hinë në ringë? A e menon orat? A, orat ma shumë ti. Mori dhe orat. Shotin! Të lamojt që në t'i përsh në orat. Qysh njërë si shqiptar? Ja, mirë shumë. Edhe ku t'i shepë shumë të shqiptar që janë, si janë ato si shikus, i mojmë flamurët nalë, normal tjepë apet një zemër ekstra forcë. Dje një ekstra adrenalinë dhe ekstra fuqi. Për shumë, të edin vetë, këtë Gjermanët... Nuk janë shumë, po, nuk janë shumë dhezë shpirtinë. Ta vishë këqyën edhe rejnë që plohët, edhe në shqiptorët jenë atë kalë. Shqiptorë rëdhërë, shoj, bëtë! Qartë më kërë. A i njën këta zonëra kur jenë. Normal. Edhe tjepin forcë, normal. Kardan, unë jam shumë krenar për ty, për krejt që ka bërë. Falim tje, shumë. Dhe na të shkuj me një blok marketingit, dhe do këthejemi apet për me folë. Mosu largoni me Dardan Morinën, matë fortin e botës 20 herë kampion, edhe i Malishejës. Loja, Malishejës. Qërë baca ku t'kom pru këto, në shinsha. Shko kjo vojt? E bac kjo është për mas bashti edhe për muqet su, vit shqiptartë. Bane rapt. Bruda këtu vinë, cu më rënë t'a komen se t'dingan cën t'ak arbajtet bashti edhe me që kjeq me kajt, vinë këtu qet suhen. Një bac kur një temë, unë s'ko kënja kongë kësi vema, basha zonë. Unë e bac jem sun veç bashti el të shpia. Një pos kur s'ko për një kongë si vani, dojnë që qësh më kemë është me kapunë që jam e kështë. E shre, si kolerë të konë bo marë burë qërë qësh për të shirë e njerëzit. A ka i qiptarë të vjullë toa? Ka i vesh qiptarë i qëto. Bërë bërë, ku, e... Qësho një pos ti me që të mërëna? Bas në altë e ki gacë, që kja se përdo këtë cikunë mësë që të në altë. Jo, me kjo la ku ma kohën bat. Ku në kohër kjeta dhe i zkrejt këta, pa që ta s'ponon heq. Ja, bre, prej që me ishit po hekatimi, ish kjo zorë për shka është bat. Kjo zorë është për me ngrejt bat. Haj, bre. Shresh që është të njerë pak në karri për më duk pak ma kull. Ha? Edhe dancis tu, vijajnë manë që është të cak. Ijo, bat, prej të provojë njerë. Njerë? Ju, mërë ashtu, ju me fri, po du t'me ngrejmë. A, me ngrejmë.
Sa ti mjej. Shë që shtë ka hije të zi stafë një ajnë kullë. Një uja, që shë më ndonë kënja? Vijajnë kulla junge, si me ka në Gjermani këta njetën. Vijajnë kulla junge, normal, vaza i binajnë në Albanë. Ku bëtë sa femnet, po vijnë kanë këtë uja. Ah, ke pa, bëdo me ngu të snaj dja. A din që shagojnë nga shqiptartë? He? Pasër i Gjermanë. He? Vjecin, e në shisha, unë vje pusën, e në gëzi. Që shë bënë ajtë ka dëmjerë? Që shë bënë femnë? Ja, bre, a fila të përqen e atë mja? Iq, mu stani ma. Ja, bëz në kohë për që ashtu une po e marë qyngën e koftorët e pëtë janë kthejnë femi. Ja, bëz, ashtu zbunën. Me shish është kjo punë. E ku e ti gjithë këtë Gjermani, bëz? Kjo, bëz, është Gjermak. Bënë bëj. Gjermak, u bëz. Që është të bëjnë zajnë kanë shqiptarët, bëz? Ka zoj qysh. He? E marim shishën. Trollohet me jërë, se të për një dy tri jërë trollohet, zdi nësë ku ashtë qërbet e ku ashtë të nësë për. Ja, bre. Halo, vëzhen vje jetës? Vëzhen në Dubai. Në Dubai? Për shë për nësë me për jetë në për mërë. I, po, së të shë zi kohë daj, paq me këllë mërë, ja jo pas kam të lovë krejtë. Ja, ka u krejtë marë burë, kom një djatë mi gjithë në Kosovë, po ka do me marë letrat në Gjermani. Ja, bre. E ku thonë bru dhe makti ka i kopë i gip të tizë, edhe i duke si me konë model krejtë. O, po, që është të bëjtë romaj ka shqiptarë të fem një atë mojë. I duke të gjosh klundi krejtë. I bos mu të shemas ki me mponë qytet jaroni jam. Kor danë Gjermanin vohen ende. Vesh e marë bos shishën me veti. Halo, dojtje i bjen Albaner. Po mu të buar. Ani që Shqiponi jam të mod. Shqiponi kam bu krejt për Shqiptar. Po shrëm. Taloj ne për bashkë e lapi marë. Ni kam marë i kam kap që shlo si kur ti. Ja bre. Nuk janë me ndo shishën tjetre të lakerat murin. Ka bot me një shqiptarë. Pikqyren Gjermat shajfa, pikqyren qa mami nuk ka bon kjo. Jo, që janë një shqiptarët mërë burë pas më në prendë. Da ka me marë edhe në Kosovë, ku shkojnë bot. O, dhe në Kosovë shkojnë, se shkojsh ati në Kosovë me e qojnë qërë që shumë veshkin me sinjira, me kapuqa, qëtra. Ty pinë shinsha ati në cimë, ku shkojnë ty pinë shinsha, thonjnë, shinsha këtojnë ty ku më ka shaci bot. O, dhe, ka zonë me e shojnë shë që kjo përmi krejt tham në tyre. Ja, bre. Ja, kur shkojsh me lyt nusën, nuk t'folin ma qyshia që e ka pa në qfar pune e ki. Ta qesin shishën atë të rap, të huna edhe këqyren qyshën grej. Një ngref shmirë t'i gjinit. E, një ngref shmirë atë me e thunë, a, dhe s'pon doj shlam, t'i gjinit vjë majnë tata. Zofaj. Leuja, rrëtoj, leuja, vata. A, përshem të rrëtën vitin me shku në Kosovën zën me e. Po, a, po unë e kohë njakonë mrapa, baca. Unë s'ko kohë njakonë kërkonë pashara, baca. Unë e s'di e shakonë, shka konë ditë, unë e mba është tjelë, shka po në shparë, ca bajtë. Unë e shko me që të pare që a janë Kosovë. Pa, dhe të i qumë Kosovë të lutë në kazino, s'ka me tas një? Ta që ka njësë shqiptarët me shtiparët në vendë si me shtinë Kosovës në kazino, vinë këto, rohën nga mësë në takë shisha që ato 30 eurë si bojnë zezën, vinë qëto të nditën, vinë shisha, bojnë se fa, pute, jënë bu milionera. Ama që shto shka njeta këto. Ma mërë bërë në bërë në horë kështu. Përëm si me konë dy pi dojnë këtë roman, bërës. Që është do s'te e për në qike në tjetë, se dojnë kërë kësovës. Ja, bre. Dojnë kësovë mërë bërë. Shko këjve, njëra që është në bërës. Kjo është rosh. Rosh? Rosh. Ja, bërës për një deshonit, po da shka me pas shisha, me spes djekës mërë në bërës. Se rrëshës në bojnë punë e vetinë. Ose kanë zbëllu alo ato. Fëllë e malë, bërës, se veç deqani e kanë ti në kësin shinsha me spes djekës bërës. Qëta lakuma bërës. Rëpë djekë kanë lakuma. Në të nëjtë në posë që është lakuma për bajram. Pa ta jënë kanë si me mirë të bërë. Nuk janë lakuma mërë burra peshe e mërë. Këto gaca kërë. Gaca janë, këto të që me shishe. Rëpë të në kërë një aprunë i bërës nërë se o kërë abjen nëj... Asish në nëj tangarë, më në zënë. Po, is kajnë Albaner. Ja, bre. O, Allah, krejtë. Ajnë Albaner, unë është një shaj, is kajnë Albaner. Ja. A, ne, të shumë, fajnë, dasgë. Unë stu lernën,
Mulianë. Se dukon se do të ngjerë, të ngjerë, por çata do në Gjerman. Do mos e ndigrinë në Deutschland. Do me të vi Albanië dhe Gipsi në Deutschland. Ah, perfekt. Ich stand my friend. Ich lebe dir. Ah, my friend. Es hat am Kim da vor hier Polen was bezahlt. Mos e në zonë e tje se së në katapurë, jone. A përshë që shë këtë dy krejnat e Shqiponje, si mërë qëto që shpërshë? Po? I mërë dyja të dhe i petë dyja. Që shto me dy një mërë? Me e herë thunë që e këtë baca i Kosovës, që shbën se fa. Albania fa në Kosovë? E, gjenë, my friend. Rëpë që shë këna njësë në Shqiptonë, botë që shto mërshisha, edhe na i ditë në dosëm, ku të shkojsh nuk qesin më mirë për para. Ta qesin shrejshën për para. Ta qesin shrejshën. Aaaa, ljumja shkon dosmja, tim krejt, tim dosmja që të herbohet atmosfira dosmja. Atmosfira se krejt trodhohen për shishës. Hajde mërë Albania, gzuar. Gzuar, gzuar, halo, gzuar, prost. Prost, prost, Dubai, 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 Dubai. Po se alo, alo, ka u krejta. Po, shkrejt, po, si ka u krejta, po, qëta është mua po të që shkuin dhe e shkuin dhe femna. A, po krejt që shkuin dhe Mondi skotik se ki pas një Kosovar mërë buon? Ashtë krejt? Krejt veshne për shisha krejt? Po, po, ja shkan më kërë, po, së me të asë një. Ja shisha ta shumë bo, që aty ta ku, besa në i ditë shqiptarët edhe në bau shtje, edhe punë të bau shtje, edhe së në shisha i ca të tojnë. Po, po, plet, krejt i hojnë. Zubar, po, zubar, po, baner. A për shë që ishë më sovë është me ja? Ich lebe Deutschland. Ich lebe Merkel. Ich lebe Merkel. Merkel. Ramushe jonë, do. Inshallah si anis Merkeli me pinë që se ishë në botë se krejtë Gjermania arba i shlosë. Që është të i bjerë, valo? A përshë që të zonë, pa kërë. Që është, ku që atë ka ije, se që kësh atje në përshisha, ba, dojë që kjo shalëci, kakao. Rëbë bënë mirë që të në Kosova. Në me si në Kosovë që marë në Kosovë si e mërguar. Unë shtjelon bëtë si kur kësajnë e në bëtë. Jo, po duhet me kontrolu vetën. Atë këm kalzu me një se që shkën. Me bu me upti të thët merë që këtë Kosovare si adhojmë. Po, po. Ti ma valoj. Ua, se më valoj si e të kom për pora, pasha zute. Ua, na jena gëzu për për gjithë kavesh. Ua, valoj, disysh një katonohë, shumë për jena të vujtëna. Ajo kujtuat për pora në katonohë, shka kena vujtë për me pos zvolë, për jetë. Ua, zëtë në katonohë, të në jetë, në kasku ujme të nëjtë në përkullë, ma përmi që e mi në të regullu antenat. Se kërë nuk në ka rukë televizorin, veç diqim shumë kena vujtë për vala. Pa, rukë, ku, ku. Ajo kujtuat kërë në konë ato antenat për para, atë në ato me tela që shumë në konë kështo. Ua, zëtë në kasku ujme të nëjtë jashtë për me në rukë Shqipninë, të e kësë antenën herë në djatë, herë në smalë, edhe të dhonë, o, mirë! O, mirë, mirë, o, luj, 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 u përsh, o, përsh pak, luj, luj, a pet, luj, e luzhin, o, mirë! O, mirë, përsh, o, përsh, valoj, u po gjitha që shta ku, zati ma, në ka sku hymë që ashtë të nëjtë në për balkona, për me regullu antenën me në kapë televizorin, qaj si u konë maj vogli. U, të në hirë t'i ka sku yme të nëjtë jasë, të nëjtë të antena që me këshyra të mëna për gomin. Ku vile ka njerë arrojshim, ka e që është aty për jasëta. Mas një dy ure në kujtoj ku valoj, ku ka pëpëzija jasë të e mojtë atyre, ku delësim aty e gjojshim, ngrim ka qaraj që shtë të e mojtë atyre, për me në rukë si plinë bërëta. U, zëti ma vesh, kër në rëjë kërë Shqiplinë, u gëzajshëm ka shpia të rëksirë, atë atë kërë u preske, ka herë valoj u presë gjizat. Ne se dikur më vërën, dikur ka vitet në rëjta, që ashtë do, po, që ashtë do, kërë valoj, në patë ndollë ata satelitat. E kujtuë kërë në kanë satelitat për jostit, u, ata soqat.
ku i kena qitë soqat jashtë, u, zhët s'ka po zemë matë maze, atë nuk kesh nevoja hit me dollë jashtë me milujt. Se i kena pas bomë më tuaj, në ka posat një pull ku zhe dhe një pull dzesh. Ajo e kutja që i kënë djohët, ajo e zhejt dhe që i kënë të mojt. U, zhët i ma e kthejshim ka Gjermania. U, ku e qitëshim ka Kaveronjci. U, zhët, ku e qitëshim ka CDF-i. U, zhët i ma tja qitëshim tap. Si të në lujë ka pak vesh ku e lujëshim tap me motor aty. E të serë këtë që së serë sateliti, unë i këtë i bon sateliti. Kë e lujë se satelitin ka i të kërësia, dhe që në të këshirë, ha, ka në ka e këthen që ta hathu ka tërësia, hathu ka e këthen ka gjëvaria. U patën pëstu, vesh, këna be kërësia, këna be ke bora, na e përshka të sënë në satelitit, atë, diko e rëmë fije. Diku e jo fije, ja qesim një plastik tojt atë për mi, nuk në rakë këzo. U, zëti ma, o që atë u patëm knosë, esim të këftuar, që atë vesim mas të majet vës gëzaj, me nëjë që janë ishin me dollat të reklamat, atë imi të sfilnave, një fmive, nuk në lejtëm i po atë reklamat. U, zëti ma, fashërëti, nëse ikën që tu, dityz me satelita, një e me antina pa të maru, ta sa dhe me satelita ma mirë, diku a pet probleme me volë, në ka të natë këna posë. Diku kërna edhen telefonat, në ka tonë, o, nuk në i raj ke volë të telefonit, o, tonë ditën e për shpetë të lypë, ku për në rukë një volë, asi një vijë e telefonit, o, kërë nuk e haraj, e pa të mëgjet një vend, salon, kërë e kapë ke dy vijë a telefonin. U, zoti ma nona jam e qatë rrëke. Edhe ati ku kohë qaj vati, u kohë bashkë me mika u qatë të salat. Nona jam e hëpke qatë të full telefon. Allo, apo vlini, u, zot. Kej qatë ka u që ka papërish nona jam e se hëpke në kohë për mika u qatë se veç qatë e rrëke. Kej cpia u afërzim qatë të telefonin se në të kohë në kaj rrëke volt. Qatë vëllë telefon, ku diqy së bomë që rakna edhe në vëllë të telefonit, diku e ma vunë, na pet në katonat probleme me vëllë. Se në edhe në vëllë të internetit, a pet ku e na me antena. Qitën lis, për njënit lis, me qitë antenet e lisit tjetër për me në hojë vëllë të internetit. O, zati ma, ku. U, pa e razot, e diqis njëve katër dohët, në ka shku jetë ato si lantina. Në ka shku jetë ato i dhejt jashtë, o mirë, o ka kap, o luje edhe pak, jo që ta shë ma mirë, vesh. A pesh, ja pesh, diqis, ma shërët, o kom për pa. Tash ki valë gjithë ka telefonit, po nuk të e këkësh. Valë të internetit ki gjithë konë, nuk të e këkësh. Televizorin e kishtë aty, veç ajo të ntinë, si ja kena qitë për mi televizorin, se nuk e dhesë këkur. Ta në ditën telefona, veç të shko. As nuk të e kur, as nuk e kësirë më kur Shqipnien, as nuk e kësirë më kur televizorin, as kur zonë. Ku, për para u komi. Tas, pa djava, sa duës valë, tas e hupë tas nija. Ubdasnia me thejën telefon, ubdasnia për diska. Ska me bon. Vështi ku e zëtë sërë e të konë për po. Qas të kinajt në ta njësë hatë, në balkon të e mojtë antinën. Vështi ku e ke porë një minutë televizorën që për ta kopë pa gjitha. Kënë smija jo në gëzu. O, zëtë, ku në kapë kësë i pëni, në vdo kësë i ku... Si ku e kësë kijet me i Kosovë. Shka më më... Nëzë... Cesto... I... Kësë ati va... Antena... Luhe dhe pak... Dardan këto, kjo pikturë shumë atër heke vëmenjen këto të gjymi
Qëfar do më thonë një ka edhe, kush e ka bo? To ka bo një pikturi qeni hitë dhe që u kli, po më ka dhërohu një shok luta, e luta gjithmonë më shtetë qëtu, edhe këtu dhe gjallit tina është 39, e kam, më ka thonë, ka thonë kam e tave bo një pikturi shumë njëtë. Edhe ka përësit ekstra për ti. Ekstra për mu, kjo një moment i këtu një goqat, akon, kush e që këtë përto? Unë ka zesë që këtë po e di që e te. Sean Campbell. Sean Campbell. Dhe të këtë kënë po edhe atërë, kërë në grovë shqiptarë, kërë akon përshanë, akon shumë agresiv, fillim e vizhjusilë, ke herë anë, herë këni. Herë të të bo presion. Po dhe si presion brena hymje, së dishë. E tani... E ke fitu me KO? Po. Në cilin rëndë? Por. Ja, bre. Kanë fund të parë, zonët. Loja, malishe. Loja, dardanë. Kërnarë për ty, për vepër dhe tua. Shumë falemderit. Dhe shuhem një cet tjetër, do kalujem, shuhem një qka tjetër tonë. Ska qesh me mungu që kë këndi i yti imboni shumë për shtypje. Tony Gjin, Leila Ali, Mike Tyson, Joe Lewis, Muhammad Ali, Rocky, Marciano, Jet Li, Bruce Lee, Jean-Claude Van Damme, Chuck Norris, Bamon Deckers. Cili për këtyre ka qenë inspirit për ty? Po, në majtë, ma vënë të një kënë dojtë si bokseja të ma inspirim, po tani njerë fillim. Fillim, na me Van Damme një arit. Na me filmat e tina. I rëshqipit ma hollet. Shkret. E shqishim një vidjet Van Damme, e shqishim një vidjet Van Damme, dhe atër të tilë që në Amerikë e vene që ketë ma hollet në rejë. Kretë Van Damme jena. Dhe me dojnë, Van Damme ka qenë inspirim për ti. Normal, a ke shumë, na bili edhe menurën si Van Damme shqiptaro. Ju të mali qenë dhe së nëri që i juve. I drenu, së të. A ki posë ma isë të vandovit i buke, ka të drejtë? Po më duke ti. Unë e ku posë një mëra, por më një mitralës, që shtë të duke, mojshë. Kur e vërshë ato më tëke që maj furti ma ollës, jam po tëra jënë kanë rej këtë. I ki posë inspirime edhe i ki qitë këtu. I kina qitë tu, përshama edhe ka herë ku të harajsh, ku të ahup motivacion në pak. Edhe inspirimin të takë me këshyur, me thonë, që a kishë bo vandovit, përshama. Në qëtë situatë. Shumë, jashtë sa ka një shumë bukur. Proslia. Dardan, këtu e kishë ndru, si thush, pak shpi, pak pun, pak... Këtë ka pak, të mësë. Gladiatorin në Ingolstadt. Ti e i martum, më the, me bashortin tonë që 11 vite, jeni bashk? Po që 11 vjetë jena bashk, që... Shqiptare? Gjermon, ko. Gjermon? Po, ja. Masi jo një mrejt të të e këmë njëftu. Keni qenë qysh në shkollë bashk? Jo bashk, po që të njëftu, si tri, tani peja të heshet. A ka posa jo zërë mu ambientu me mentalitetin të onë? Ma zërë e kena posë na, kësha mu ambientu me... Në jetën Gjermonë. Në jetën Gjermonë, nërësh, po petë, unë përshamë masë jem rritë këtu në Gjermoni e këmë posë ma letë. Po prendë nërma dhe ta akceptuajnë që përshamë. Na e menurëna si gjithë e merë shqiptore, hajtë se e merë shqiptore t'i kur, po nërma dhe ta merë verë që sonë shtu. E kuptaj. Po na këna që mirë dhe tash. A e merë në Kosovë, sa është kanë pushime gjithmonë është me ty besaj bashkëshortja? Po, ako... E si njët në Kosovë, që ka thot për njëve? Mirë. I përse? Aja, normal e me prind, me nërën temo gjithë ditë në drenë. I përë punë të shpiz, si kur shqiptarë nga të... Unë s'kam ku me bonë. S'kam ku me lojenë. E qështë i përjeton shoqja jo dhe qështë i përjeton meqet të tua? Po thotë që shdo vetë, o, pak ma shtirë. Ta njësi të mos të ashtë ku janë edhe fëmija, ti aja... Ama pak ma emocionume, ama pak ka ma shumë, tutët ma shumë. Tuna fmive se mos i ndodhë diska. Thëtë letë ashtë krejtë.
Ta shtot le, a? Ta shtot mos je vot 20 herë. Po, çfarë do të thonë? Po na si sportistë na smund, më thon, ja. Kjo është si smundje, po ka shumë normal na smund. Që smuj heq, heq dorë, as ja. Çashto, bash ashtu vëlloj. Se na smund më thon, ja, për ja tash pelans, po mirë në mokë sport. Nuk mundesh me heq dorë. Dardan i rova gungit një herë. Duhet ka herë miro. Dardan, qka të kujton që kjo gong? Kjo gong ku t'je fokusu më para meqit, si t'ban gong tani je luft me gati. Gati. Dhe më thonë kërë një këto je gati për luft. Qashtu on? Jena me mendoj të kondi edhe të pisa jute ma e rëndësishme. Si që përshini dashur shikus janë një 4-4 me rypa. Nërdan, të regojë sa so u konë zërë mi arritë krejtë që ta? Dhe tash akonë shumë zërë dhe më mërinë dhe këtu, ku onë profesionist të dishë si rogë është për titlë edhe për rrypa. Ma përpore medalje që si farësane një njohje... Të njohë konë sanë e dvogë, ja? Të njohë dvogë, janë të një arritë dhe të rrypat, atë të një vinë e meqet edhe ma, si, ma shtira. Ka zona Dardan, qëto ketë janë titull bota, a? Ketë janë... Jo kretë, ajo titull për Gjermanin. Titull e Gjermanis, kampion Gjermanin. Kjo e Evrope, Iska. Kampion Evrope. Tani kjo e Iska e botës. E botës. Edhe këto tjerët janë VKU. VKU, atjo IMC, përshënë Fulmoj Taj, Italongës, okay. Edhe kjo Italongës. Dhe më thonë, janë ketë titull të rëndësishëm. Qashtu. A ka mujtë në herë dikush para te, jemi mbri ke që ta? Po, me siguri ka pas edhe qirë, si kënë e mujt, po... Ju që ka qëmë, s'ma mërë merja. Ashtë mu. Dardan, kujna ja dedikon krejt që ta? Ose... Dikoj familjes, poplit qëtarë, si më kënë përkra, krejt si jam tim, me si më përkrahin edhe më bështetin, edhe krejt si më përkrahin, mu. Qa si Dardan Morine, që ashtu onë. Ku kina me po Dardan Morine, kalzana pak? Po tash njëherë... Kush është, qka na pret me po? Tash njëherë na pret njëherë lufta e arshme, besoj si ka fundi shtatorit. Në Minhet, po. Ka me... A pet me mbroj titlin kundër Turkit Erkan Varol. Edhe ajo pje Istanbulit, Turkis. Edhe masa nej... Këshyrëm, pa këshyrëm shemëll edhe me bo tjera sene, si aktrim edhe dhe i kamo dhe projekte tjera. Do me hinjë edhe në aktrim, dhe sa? Po, si vandomin, normal. Dardan, unë edhe shikus të emisionit edhe të radio televizionit duke gjinit, ishim shumë të knaqën që të kishim sot në emision. Unë kam dëgju shumë fjallë për ty edhe jeni nga shpresat e luftarake në Gjermani për momentin në këtë loj sporti. Kënaqësi shumë që ishim, kënaqësi shumë që ishim me ty sot, faleminderit për kohën. Shumë faleminderit edhe për interesin te edhe për televizionit edhe për krejt shqiptarve si na përkrohin neve, ju vish mu si sportist po dhe tjerë sportista. Edhe si shqiptarë na duhet edhe me punu ma bashk edhe me përkron një një tjetër. Veqështu mund me heca dhe përpora. Dardan, duke të ru të natë mirat, falimderit që ishe me neve. Unë të uroj që të kesh suksesin karrierë, njëtë në familje, në gjithë gjo që ty ta donë zemra. Vazhdo me nabu krenar, vazhdo me vazhdu kështu qështje. Qashtu e kam. E une po i bi ringit, po i bi... Për me parlemu që edhe për këtë javë e mbyllëm emisionin isha këtu me Dardan Morine, 20 herë kampion bote në Thai Boxing, në Ingolstadt, ekskluzivikisht vetëm për ju shikus të radio televizionin duke gjinë dhe të emisionit tonë Igbin Albana. Dhe unë edhe Dardan Morina ju përshëndesim edhe shihemi javën tjetër. Dardan, ti e din si gjithmonë që shëvoj, miropafshim nga unë edhe Dardanit. Gjithë mirë.